ولد على أرواحنا يهمر ارتواء Muaj i madh i Ramazanit bashkon brenda vetes vetmohimin fisnik të agjërimit, si dhe bashkimin e besimtarëve rreth sofrave të iftarit. Instituti Shqiptar i Mendimit dhe Qytetërimit Islam, me realizimin e iftareve gjatë këtij muaji, ka dhënë një kontribut të madh në ushqimin e njerëzve me ndjenjën e vëllazërisë dhe harmonisë mes njëri-tjetrit. Banorët e fshatit Tre Vllazën në komunën Novosel, Vlorë, përjetuan një iftar mjaft të këndshëm në xhamin e re, e mundësuar nga Instituti Shqiptar i Mendimit dhe Qytetërimit Islam. Xhamia e fshatit Tre Vllazën i mungonte prej kohësh banorëve të kësaj zone, të cilët detyroheshin të esnin disa kilometra për t'u bashkuar faljes së namazit në një tjetër xhami. Tashmë kjo xhami i ka të gjitha kushtet komode për t'u falur dhe për t'u drejtuar Zotit me lutje e lavde. Përgjegjësi i Departamentit të Trashëgimisë Kulturore Islame, Genci Aga, ftoi besimtarët musliman që ta ruajnë dhe ta shfrytëzojnë këtë xhami në mënyrën më të mirë, pasi aty do të gjejnë gjithnjë paqe shpirtërore dhe do të jenë sa më pranë Zotit, me shpresën që lutjet e tyre të jenë gjithnjë të planuara. Sipas tij, dera e kësaj xhamie do të jetë gjithnjë e hapur për besimtarët dhe të gjithë ata që duan ta bëjnë fen islame pjesë të jetës së tyre. Një muaj kaq të bekat, të cilët është muaj i Ramazanit, mirësitë dhe begatitë e Allahu Xhelleshanu janë të pafundme. Mirësia akoma më e madhe është për atë të cilën thot profeti jon sallallahu alaihi wasallam në një hadith, në të cilën thot në xhenet ka një derë, në të cilën e ka emri Rayan dhe futet në atë derë vetëm se besimtar dhe askush tjetër. Pas thirrjes së ezanit, dhjetra besimtar musliman ju bashkuan faljes së namazit në xhamin e re, duke i drejtuar lutjet e tyre krijuesit të gjithësisë. Pas faljes së namazit të gjithë të pranishmit morën pjesë në iftarin e shtruar me këtë rast, pas një dite të lodhshme agjërimi ku edhe temperaturat e larta bëjnë punën e vet. Besimtarët musliman të fshatit Tre Vllaznit në Novosel kaluan kështu një mbrëmje në shoqërinë e njëri-tjetrit dhe u larguan mjaft të kënaqur në shtëpitë e tyre, por të rikthyer sërish në mesnat, ku lutjet e tyre drejtuar Zotit vazhduan deri në orët e para të mëngjesit.